Janë shumë të vërteta Kam një pyetje, mund të më shpjegosh pse Hashim Thaçi pranoi Open Balkan? Po Open Balkan se mashtroi e bjesheni. Ja bon, që kjo është problemi? Se je aq i paaftë, sa të të mashtrojë një Edi Rama, ik, do Edi Rama shkoi me Vuçiqin, u bë vlla, është vlla me ta. Zotri, flas me ty që je gazetar. Që që kjo është? Open Balkani ishte tradhti. E, pse? Tradhti për këtej dhe për këtu. A pse se këta t'i kthej 1000 euro? Për 1000 ta hekin. Të lutem, jo, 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 atë, atë mbaje për vete. Jo, jo, atë... Atë mbaje për vete. Open Balkani... A pja 1000 euro se... Open, jo, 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 atë ta mbaj për vete, za se islami as shitet as blihet. Jo ti, po ata. Ja, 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 të thoj ju. A, se the ju. A, ja, ku më thonë, po, në shumë s'në komia. A, po bësh të ko, a po mus, 1000 euro bësh të ko. A? 1000 euro t'i ko bësh. Po, po, besë. Po, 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 ja thash 100 herë, po nuk Jo, po edhe unë kur të dëgju të pra, fol kesh për trimat e luftës, u mërzita shumë, po, valla e ke thonë. Kur e ke dëgju të, të fol kesh, a ke pos m'ja çu 2000 euro? Po, sha zotë po. Të lutem dhe njëherë, merre mbrapsht t'i vëm t'i vëm Për ata edhe erdha. T'i vëm kokë bisedës. Asnjëherë s'kam folur keq për trimat e UÇK. A pi kërkon folje 45 vjet si ke thonë burg për ata e meritojnë. Po doli po nuk po doli pa po doli pafajshëm, patjetër do vetëm. Jo, jo, pafajshëm, pafajshëm e tashti. Ata janë me fajin, tash s'kënzoj, pse ka ndodhur ky faj? Se jam pjesë e luftës. E 900.000 shqiptar, si në luftë, si mas lufte i lajmëru, si UÇK-ja Tu mundu m'i marrë letrat, në prendim, nëpër krejt botë, tu i tregu, s'kanë pas dëshmi tjera, jemi ikë prej represionit, jemi ikë prej zullumit, fakt është, disa njerëz kanë bo hakmarrje vlla me vlla, i ka pas borxh, i ka pas gjak borxh, i ka dhunu dikush dikonin ma herët, edhe kanë bo hakmarrje. Tashti, këto hakmarrje që janë bo, këta janë shku dhe kanë tregu nëpër Evropë, se UÇK-ja më ka vra, për me marrë një azyl. Ata e ka thonë good man, ka folë e kanë shënu, ata i marrin shënimet, ata janë meshëm Evropa. Ata nuk të vrajnë fill. Edhe ka thonë good man, ata i kanë marrë. Ata të Evropë, bravo, bravo, që sa bukur. Thuaj, tamam. Edhe i kanë marrë shënimet, i kanë rujt. Tashti, janë shku, t'i thonë, po na vrajnë, po na vrajnë, edhe Dik Marti ka ngrit Aktakuzë, për mi ngi epshet e Serbisë me Kalladër Ponte, për mi ngi epshet e Serbisë, edhe të armiqve tanë, ka thonë unë muj me ngrit një aktakuzë për organe se ja keni dhonë pak e po, një ju shqipni, si shpia dhe ja keni kallzu. Po. Këta ka dalë, ju ja keni kallzu, se keni morë të miliona. Jo, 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 A ke ai që shiti filmat e tonë, masakrau? Kush jeni? Lulzim Basha. Ah! Ah, Lulzim Basha. E kishit ju për ty. Jo, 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 prit, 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 prit. Masakra, ti ka shit filmin e masakra të Kosovës. Ishte, ishte përkthyesi juaj, ishte numri 2, bravo, po është i Shqipërisë. Sali Berishës, ishte ai që bëri Sali Berishën kryetar të Partisë Demokratike. Këta i thanë. Është juaj. Një mëna nëse na jena në krizë na shqiptarët, po a, pej kuj, pej UÇK-s, pej këtyne, pej këtyne. Edhe, ja ka zonë shpinë e verdhë, këty në shit organet. Unë nuk më thonë kështu, nëse më leni mu më shku në Hagë, unë i tregoj Hagës. I vetmi është shqiptari në botë, si s'din mi t'i ndreq organet, mi t'i prish din. Që mi prishë ti mu organet, në për që erdha. Tani. Jo, jo, nuk t'i prish. Unë shka moni ja. Por, dëgjom çik mua, dëgjom çik mua, dëgjom, dëgjom çik mua. Edhe shaka do bëjmë, po dëgjom me... Çik se unë e kuptoj çik, e kuptoj një vajzë. Jo, jo, një çik. Jo, një çik është çik. Ah, thash mos e ki llafin për një çik. Vajzë, vajzë, nuk Një çik do më dhënë pak. Unë e ati në mënyrë pra, një çik. Në rregull. Thash ku po ma përmend që një çik. Pra, atëherë pak. Okej. Ta, që ta kuptosh, po të më dëgjo pak. Zotri, për shpinë e verdhë, për ndrimin, për ndryshimin e organeve, për ndrimin e organeve, ajo është. S'din më shqiptoj më ndrru organe? Shqiptoj e magore. Po dale o burrë. A do okej. Dale më ta therë, ta therë unë pastaj ripeti. Hajde thuj. Se mytë e krejt. Zotri, Një çik, një asi. Zotri, unë jam lap, unë do flas gjuhën time, unë s'e them lapi, ja, po, unë jam, unë jam Musa. Ja, këti e meda, po, kjo lapin e të iri. Unë jam 24 karat lab, dëgjom çik.